Mirë, në fakt drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca i duket se ka edhe në këtë moment një deklaratë për media, shkojmë ta ndjekim live se çfarë do të thotë. Për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve, armbajtjes pa leje dhe vjedhjeve të pronës, ku gjatë këtyre dy operacioneve u evidentua një vilë e përshtatur për kultivim kanabisi, u sekuestrua një sasi e konsiderueshme lëndë narkotike e llojit kanabis sativa, me vlerë rreth 100.000 euro, u sekuestruan tre armë zjarri, municion luftarak, një granat, si dhe i bën mundur zbulimi dhe dokumentimi i 24 vjedhje banesash të ndullura në rrethin e Kavajës. Më konkretisht, nga seksioni për hetimin narkotikve, në bashkëpunim me forcën e posaçme operacionale, pas një hetimi me metoda speciale të hetimit, u finalizua me sukses operacioni policor i koduar Shtëpia Jeshile. Për finalizimin e këtij operacioni, strukturat e policisë kanë përdorur edhe mjete inteligjente si drone e të tjerë. Gjatë operacionit, u godit një grup kriminal që ushtronte veprimtarinë kriminale në fushën e kultivimit të kanabisit me anë të llampave dhe tregtimin e tij në qytetin e Tiranës. Nga seksioni për hetim narkotikëve, Drejtorinë Vendore të Policisë Tiranë, bazuar edhe në inteligjencën informative, se një grup kriminal shpërndante me shumicë lëndë narkotike të llojit kanabis, referuan materialet në prokurinë e rrethit gjyqësor, e cila regjistroi procedimin penal dhe autorizoi përdoren e metodave speciale të hetimit për finalizimin e këtij operacioni. Si rezultati i hetimit, në drejtimin e prokurisë rrethit gjyqësor Tiranë, u bë i mundur identifikimi i këtyre shtetasëve dhe lokalizimi i ambienteve që ishte përgatitur për kultivimin e bimëve narkotike të llojit kanabis sativa. Bazuar në këto prova, u organizua dhe u finalizua me sukses operacioni policor i koduar Shtëpia Jeshile, në kuadër të cilit u kapën dhe u arrestuan në flagrancë shtetasit. EP, 29 vjeç, banues në Tiranë. AM, 44 vjeç, banues në fshatin Mallkuç, Fushkruj. GM, 26 vjeç, banues në fshatin Mallkuç, Fushkruj. Nga kontroli ushtruar në banesën e shtetasit AM në fshatin Mallkuç, policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale 61 kg lëndë narkotike kanabis e paketuar gati për shitje me vlerë rreth 100.000 euro. Gjithashtu, nga kontroli u gjetën dhe u sekuestruan pajisje të ndryshme që shërbejnë për kultivimin e kanabisit në ambientet të mbyllura, si llampa, aspirator, ventilator, filtra ajrimi e të tjerë, një shotgun, municion luftarak, shumë aparash, dy automjete dhe tre aparate celular. Nga verifikimet e kryera, ka rezultuar se tre të arrestuarit, pasi kultivonin kanabis, në banesën e shtetasit AM, e paketonin atë dhe më pas e shisnin kryesisht në qytetin e Tiranës. Duhet theksoj se ky operacion është realizimi i këtij operacioni është bërë i mundur falë edhe bashkëpunimit të suksesshëm që kemi patur me Drejtorinë Vendore të Policisë Durrës. Gjatë operacionit të dytë të koduar të Rinomi, të realizuar nga strukturat e Komisariatit Policisë Kavaj, pas një hetimi disa mujor, u bë i mundur zbardhja dhe dokumentimi me prova ligjore i 24 vjedhjeve të banesërve të ndollura në rrëtinat Kavajës, vjedhje të cilat ishin kryer gjatë vitit 2022 dhe dy muajve të parë të vitit 2023. Gjatë këtij operacioni u vënë në pranga tre shtetas, brit dy prej tyre të dënuar më parë për vjedhje dhe u sekuestruan sendet e vjedhura. Po gjatë këtij operacioni, në bashkëpunim me Drejtorinë Vendore të Policisë Elbasan, u sekuestruan dy armë zjarri dhe municion luftarak. Në kuadër të këtij operacioni u vënë në pranga shtetasit ET 21 vjeç, EQ 28 vjeç, të dy të dënuar më parë për vjedhje dhe M 32 vjeç, të tre me banim në Durrës. Këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, nga qershori i vitit 2022 deri në shkurt 2023, kanë kryer vjedhje banesash, kryesisht banesa emigrantësh në rrethin e Kavajës.
Nga dërsia e veprimeve hetimore, ka rezultuar se këta shtetas janë autor të 24 rasteve të vjedhjeve të banesave, ku kanë marrë sende me vlerë, orendi, vegla pune dhe pajisje tira elektroshtepiare. Pas verifikimit kryera, ka rezultuar se shtetasit E të dhe E që bashkunonin me shtetasin E më për të realizuar vjedhjet dhe për të ndjerë përfitime për tyre. Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë është angazhuar maksimalisht për parandalimin dhe goditin e paligjshmërisë dhe në këtë kuadër fton qytetarët për vijimin e bashkëpunimit. Faleminderit. Edhe më shumë rime për këtë operacion, por këtë më ndajë ndjeshmë të pa precedent, çfarë ka deklaruar autori i tre rasteve të dragosteve në dëshmin e tij para prage që ka dhënë për uniformën e tij. Dhe motivet e krimit të përgjithësisht, por edhe çfarë kishte shtyrë atë të ndërmendë këtë akt. Nga strukturat e krimit të rënda në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, mbrëm është marrë një deklarim i hollësishëm i gjithë dinamikës të ngjarjes së ndodhur dje. Unë për shkak të sekretetit ndërmor nuk mund të bëj të ditur për mbajtjen e këtij deklarimit, i cili do t'i paraqitet sot prokurorëve, por duhet deklaroj para jush që autori i kësaj ngjarje të rëndë dhe të pa precedent ka qenë bashkëpunues me policinë dhe e ka treguar gjithë dinamikën që unë kam deklaruar mbrëm para jush, me gjithë se du të teksoj që dinamika që unë kam deklaruar dhe ka qenë mbështetur në provat pa kundërshtueshme, por autori e ka konfirmuar dhe ka qenë mjaft bashkëpunues me policinë. Faleminderit. Mirë, ishte Tonin Votaj në këtë komunikim me mediat kur është pyetur edhe për ngjarjen e djeshme në Tiranë. Ai nuk ka zbardhur pjesë nga dëshmia e Dan Hutrës, vrasësit serial i cili la dje 3 viktima në Tiranë dhe 3 gra të tjera të plagosura, por ka theksuar se ai ka qenë bashkëpunues dhe ka treguar gjithë dinamikën. Më herët ai foli për zbulimin e një shtëpie bari, një sasie të konsiderueshme prej 61 kg kanabis sativa, kanabis i cili tregtohej kryesisht në qytetin e Tiranës, po kështu edhe zbardhjen e 24 vjedhjeve të kryera në arkun kohor 2022-2023 kryesisht në rrethinat e Kavajës me 3 të arrestuar.